ta shpjegoj shkurtimisht, por edhe duhet kemi vëmendje që ta dëgjojnë ata që bëjnë këtë pyetje. Sot kosto e ndërtimit kryesore është që kemi gati 50% vetëm me rritjen e çmimit të referencës vitit kaluar, dha një efekt 50%. E kemi diskutuar. Dhe më keq është besoj se qeveria do prapë të arrisin çmimin e referencës. Dhe është akoma për të ardhur keq në 2024, akoma qeveria me instrumentet vet vendos çmimin se sa duhet të shitet në një zonë. Kjo dhe për më keq akoma, dhe kjo kosto lidhet me taksat që ne paguajmë bashki. Sa më para të ndahet çmimi i referencës nga taksat e ndërtuesit, më do jetë efekti më i njëjshëm në koston e ndërtimit. Gjithashtu kosto tjetër, se nuk është vetëm taksat që ne paguajmë në qeveri apo në bashki, është edhe kosto i materialit ndërtimit, është edhe kosto e fuqisë punëtore që është mbi 35%, është mungesa e fuqisë punëtore, është sigurisht dhe materialit të ndërtimit. Pra, duke bërë një godinë më cilësore, me katë më të larta, sigurisht nuk mund të përdorësh me ato element teknik apo ato element konstruktiv për të mbajtur një kull 30 katë, 15 katë, ka si me i padat po themi 8 katësh.